Ndajet nga jeta në moshën 88 vjeçare Ganimet Vendresha. Solistja e parë e trupës së baletit shqiptar u nda nga jeta më 28 shtator. Lajmin e dha mbesa e saj Ajola Xhoxha. Ganimet Vendresha lindi në Tiranë më 19 shtator 1934. Ganimet si Miqiu Vendresha në vitin 1949 mbaroi shkollën artistike Jordan Misja në Tiranë, në klasën e pianos dhe më pas filloi të punonte në ansamblin e këngës dhe valeve në Filharmoninë Shqiptare. Më 1 maj të vitit 1950 bëri debutimin e saj si soliste, duke kërcyer në skenën e Filharmonisë në një koncert të rastit. Në nëntor të vitit 1950 filloi të studionte në Moskë, ku studioi në shkollën e vallëzimit klasik në teatrin Bolshoi, atje ku u njoh edhe me dashurinë e saj të jetës. Së bashku me ekipin Bolshoi, ajo luajti në turne në 9 republika të Ish-Bashkimit Sovjetik. Mbrojti diplomën e saj në vitin 1956, duke vallëzuar rolin në Maria Potocka në Poloni. Si Miqiu u kthye në Tiranë në gusht të vitit 1956 dhe u angazhua si soliste në teatrin e operës dhe baletit. Deri në vitin 1981, ajo ishte solistja e parë e kësaj skene, vallëzoi në të gjitha premierat e përgatitura nga ekipi i teatrit. Në vitin 1963, ajo u shfaq në rolin e Hajrijes në baletin e parë të përbërë në Shqipëri, Halili dhe Hajria. Ajo ka mbi 140 role në shfaqjet e baletit. Ishte një nga themelueset e shkollës koreografike në Tiranë, e themeluar në vitin 1957. Ishte gjithashtu një nga pedagoget e para që punua në këtë institucion. Për aktivitetin e saj artistik, ajo mori titullin Artiste Emerituar nga autoritetet e Shqipërisë. Lam të mirë, Ganimet Vendresha.